Specialistët e Institutit të Shëndetit Publik kanë publikuar këshilla dhe informacione mbi sjelljen e qytetarëve në rastet e kontaktit me gripin e derit, një sëmundje infektive ngjitse. Virusi transmetohet nga një person tek tjetri nëpërmjet kollitjes, teshtimave ose edhe thjesht dhënies së dorës një personi të infektuar. Mjeku i familjes duhet të jetë kontakti i parë për rastet e dyshuara dhe më pas vjen vetizolimi. Por të gjithë personat që dyshojnë, është më mirë të marrin telefon sesa të paraqiten në qendra shëndetësore, në mënyrë që të ruajnë personat e tjerë. Dhe duke marrë në telefon do jetë mjeku familjes ai që do ketë kontaktin e parë me të smurin, dhe për të ruajtur personat e tjerë do ishte shumë mirë që domethënë ai të izolohet deri diku në një dhomë vete dhe të mundohet domethënë shamin gjërat që ai përdor, të mos i përdorin njerëz të tjerë. Por dikush duhet të kujdeset për të smurin. Ndaj mjekët këshillojnë që pas çdo kontakti me të lahen duart, por më e rëndësishmja mbetet mbajtja e maskës. Familjari duhet se s'do të mbuloj pjesën domethënë hundë dhe gojë, sepse mënyra e marrjes është gjithmonë me anë të stërvim nga hunda dhe nga goja. Një person i infektuar konsiderohet si përhapës i virusit, përsa koha i ka shenja të tilla si temperaturë të lartë, kollë, teshtima e të tjerë, deri në 7 ditë pas shfaqjes së sëmundjes.